Çamët nuk e ka përdin lehti dhe në ardhjes së përfaqësuesve të agimit të artë në Shqipëri. Ajtë cinikë është kjo, miqtë e mi, sa që dëgjova që më adresoi edhe një përfaqësues i agimit të artë dhe kërkonte që shqiptarët dhe çamët t'i ndihmonin ata. Tani, ajtë cinikë është kjo, dhe për këtë kam për gjithë politikën shqiptare dhe për gjithë shqiptarët, sa që unë t'i drejtojmë tani agimit të artë dhe t'i kërkojmë ndihmë për zgjidhjen e çështjes çamë. Nuk jemi ne shqiptarët deri në këtë pikë. Nuk mundet ta pranojmë që në territorin shqiptar të hyjnë njerëz të cilët flasin çdo ditë për vorin e pirit dhe përfaqësues të agimit të artë dhe të na tregojnë dhe çfarë duhet bëjnë sa të mirë janë. Pas përfundimit të promovimit të librit Çamëria, të profesorit Selman Sheme në ambientet e Akademisë së Shkencave, Shpëtimi Drizi sqaroi edhe nismat që po përgatit PDU me përfshirjen e parlamentit, duke mos mbajtur shpresat vetëm tek diplomacia dypalëshe. Ne do marrim nismën parlamentare për krijimin e komisionit të posaçëm për zbardhjen e çështjeve çame, pra fakt mbledhës me dokumente historian, dëshmi për të zbardhur pikërisht dhe nga vipame historike dokumentare të gjithë çështën e shqiptarëve të Çamërisë dhe për shpreh vullnetin politik të gjithë forcat shqiptare që dhe parlamentit të përfshihet nga pikpamja që sa po thash mbi këtë çështje. I palëkundur është i Drizi nga kërkesa për varrezat e çamëve në Greqi, sikurse janë në vendin ton, ndaj zotohet se do bëjmë gjithçka që ky reciprocitet të vënë në vend.